Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry do të mbajë një fjalim gjatë të cilit do t'i kërkojë komunitetit botëror që të reagojë në mënyrë të menjëhershme kundër ndryshimeve klimatike. Kerry do të mbajë këtë fjalim gjatë vizitës së tij në Indonezi, pjesë një turi vizitash në Azi. Në një takim zyrtar midis Obamës dhe Hollandës, më parë gjatë javës, liderët e SBA-s dhe Francës rënë dakord që të shndërrohen në themelues të një traktati i cili synon që të sjellë ndryshime konkrete në klimën botërore. Marrëveshja e arritur tashmë duket se po mbështet fuqimisht edhe nga diplomacia amerikane, transmeton Tribuna. Kjo më pas vjen se dy emetuesit më të mëdhenj të gazrave që shkaktojnë efektin serr janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kina.